Presidentes së Republikës së Kosovës, shkëlqësisë së saj zonjës Vjosa Osmani Sadriu dhe Presidentes së Komisionit Evropian, shkëlqësisë së saj zonjës Ursula von der Leyen. Fillimisht do të kemi deklaratat hyrëse të Presidentes Osmani dhe të Presidentes Ursula von der Leyen, ndërkaq më pas do të kemi mundësi t'i adresoni pyetjet tuaja. Ju njoftoj se do të kemi gjithsejt 3 pyetje. Faleminderit shumë, e nderuara Presidente e Komisionit Evropian, shkëlqësia juaj zonja von der Leyen, të nderuar anëtarë të delegacioneve, të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, përfaqësues të medjeve. Kam kënaqësinë e veçantë që sot në Republikën e Kosovës të mirëpres edhe një herë në këtë ditë jashtëzakonisht të bukur Presidenten von der Leyen, një mike e madhe e Kosovës dhe gjithë rajonit tonë. Ju uroj mirëseardhje zonja Presidente në shtetin tani më të njohur ndërkombëtarisht me përmirësimin më të lartë në Evropë sa i përket fushës së sundimit të ligjit. Vizita juaj sot, zonja Presidente, rikonfirmon edhe një herë përkushtimin e Komisionit Evropian ndaj Kosovës dhe ndaj rajonit tonë në këtë periudhë përcaktuese për gjithë kontinentin. Është vendimtare që Bashkimi Evropian të na qëndrojë pranë dhe të na mbështes në përballje me krizat me të cilat të gjithë po ballafaqohemi. Në radhë të parë në përballje me krizën energjetike, e cila ka kapluar prej kohësh edhe rajonin tonë. E mirëpresim jashtëzakonisht shumë faktin që mbështetja e rajonit në këtë drejtim është në qendër të vizitës suaj dhe shpresojmë që nëpërmjet një bashkëpunimi të afërt do të identifikojmë mekanizmat e duhur për lehtësimin e përballjes me rritjen e çmimeve të energjisë, për investime në projekte qofshin të vogla ashtu edhe të mëdha në burime të ripërtërishme të energjisë, për investime në përmirësimin e infrastrukturës energjetike dhe kapacitetit të rrjetit, si dhe investime në masa të eficiencës së energjisë. Në të njëjtën kohë, zonja Presidente, siç biseduam, besoj që ka ardhur koha tashmë që Bashkimi Evropian të ndërmarrë veprime konkrete drejt integrimit të vendeve demokratike të Ballkanit Perëndimor në strukturat evropiane, që është parakusht për paqen dhe stabilitetin e qëndrueshëm në rajonin tonë. Kjo është natyrisht për vendet që duan të bëjnë hapa serioz drejt integrimit në Bashkimin Evropian. E dim që jeni plotësisht e përkushtuar për integrimin e rajonit tonë dhe mendoj se vizita juaj është një dëshmi për këtë. Megjithatë, ne duhet të kërkojmë mbështetje nga të gjitha strukturat e Bashkimit Evropian. Kosova, pavarësisht se është performuesi më i mirë në thuajse çdo indeks demokratik dhe të sundimit të ligjit në rajonin tonë e mëgjerë, për fat të keq sa i përket liberalizimit të vizave, vazhdohet të trajtohet me një standard tjetër. Edhe pse sipas World Justice Project, ne radhitemi të parët në Evropë dhe të dytët në botë sa i përket reformave në sundimin e ligjit, dhe kjo është një dëshmi shtesë e përkushtimit tonë të palëkundur për ta forcuar demokracinë dhe sundimin e ligjit në vendin tonë, qytetarët e Kosovës mbesin të izoluar në zemër të Evropës, kontinentit të cilit i përkasim dhe në të cilin kontribojmë duke mbrojtur vlera demokratike. Për qytetarët e Kosovës ka kaluar një kohë e gjatë që përkundër plotësimit të gjitha kritereve, akoma nuk ka ndodhur liberalizimi i vizave. Unë dua t'ju falenderoj juve personalisht, zonja Presidente, si dhe Komisionin Evropian për mbështetjen e vazhdueshme, për qëndrimin konsistent që nga viti 2018, por edhe për rikonfirmimin e fundit të Komisionit se Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret e liberalizimit të vizave. Realiteti qëndron që shtetet anëtare të Bashkimit Evropian ende nuk kanë marrë vendimin brenda Këshillit, prandaj shpresojmë shumë që thirrja e Komisionit Evropian të respektohet nga të gjitha shtetet anëtare dhe kjo padrejtësi e madhe ndaj qytetarëve të Kosovës të përfundoj pa kritere të reja teknike të cilat do ta bllokonin vendimarrjen politike. Republika e Kosovës është jashtëzakonisht serioze në aspiratat e saj euroatlantike, e po ashtu është serioze në veprimet që i ndërmerr në këtë drejtim. Prandaj Kosova është 100% e përafruar me çdo vendim të politikës së jashtme dhe të mbrojtjes që e merr sa i përket afrimit të saj me Bashkimin Evropian, përfshi vendimin për sanksione ndaj Rusisë, vendim që e kemi marrë menjëherë posa i miratoi sanksionet Bashkimi Evropian.
Prandaj edhe raporti i progresit për këtë vit, që është më i miri për Kosovën deri më tani dhe një nga më të mirët në rajon, është dëshmi e faktit se ky vend dhe populli i saj janë vërtet të përkushtuar ndaj vlerave evropiane të demokracisë, të lirisë dhe sundimit të ligjit. Prandaj dua ta shfrytëzoj rastin për t'ju falenderuar zonja presidente për mbështetjen që ju e japni në raport me Ukrainën, sepse kjo është mbështetje ndaj vlerave të lirisë për të gjithë ne. Dhe siç e dim, populli i Ukrainës po kalon një periudhë jashtëzakonisht sfiduese dhe të vështirë. Si njerëz që e kemi përjetuar një luftë të ngjashme, një luftë gjenocidale, e kuptojnë rëndësinë e madhe që të kemi mbështetjen e aleatëve. Pikrisht për shkak të përvojës sonë si populli i Kosovës, dua t'ju siguroj se ne do të vazhdojmë të luajmë rolin tonë në mbështetje të plotë të Ukrainës dhe kundërshtimit të Rusisë dhe ndikimit të saj dashakeq. Kjo është evidentuar pra edhe në bashkërendimin e plotë të çdo politike tonën me ato të partnerëve tanë, aleatëve tanë evropian. Siç e dini presidente, lufta e paprovokuar e Rusisë ka shkaktuar tronditje në gjithë Evropën e përtej dhe këto tronditje po ndihen në mënyrë akute, sidomos në kontinentin ton. Jo vetëm sepse është një kujtesë e një kaluare të errët, por edhe sepse na brengosin aktivitetet destabilizuese të Rusisë në rajonin ton, së bashku me satelitët e saj, por edhe sepse ka pasur implikime serioze ekonomike brenda vendit, rajonit dhe kontinentin ton. Për të i kaluar të gjitha këto sfida, ne e dim që në ju e kemi një aleate jashtëzakonisht të fuqishme, një përkrahase jashtëzakonisht të fuqishme. Prandaj në emër të gjithë popullit Kosovës, gjithë qytetarëve tanë, dua t'ju falenderoj nga zemra që asnjëherë nuk na lat vetëm, dhe po ashtu për të gjithë hapat që i keni planifikuar në të ardhmen për t'i përkrahur qytetarët e rajonit ton, e në veçanti qytetarët e Kosovës. Edhe një herë, faleminderit shumë për vizitën, ju uroj çdo të mirë në vazhdimin e vizitave tuaja në Ballkanin Perëndimor. Thank you very much, dear President. Thank you very much. It's very good to be back in Pristina and to see you again. And indeed, we had a very good meeting with intensive talks, and we took stock of the progress that Kosovo has achieved in the past year, and there was a lot of progress. You're absolutely right. You've been working hard. I know that your country continues to demonstrate an enormous commitment to the European path. You have shown time and again your commitment to the values of the European Union, and especially most recently again with your full alignment on the EU sanctions in response to Russia's war of aggression against Ukraine. You are undertaking ambitious reforms, and I know that this is easily said but difficult to be done, and I really commend you for that. And this hard work that Kosovo has undertook is reflected in our last enlargement report, which is very positive for Kosovo. Your efforts to strengthen democracy and the rule of law have been recognized, and you also have made a lot of progress and efforts on fighting corruption. So that's all very good. You are building step by step not only the judiciary but also a very solid market economy. This part is also recognized highly by the European Commission, and it shows in the report. I hear you loud and clear on the topic of visa liberalization, and you know you have an ally in the Commission and me personally to that topic. You're right. I think Kosovo deserves the visa liberalization. I know how important it is for you. You have fulfilled all the benchmarks. And indeed, it was our assessment already in July, but also now we have reaffirmed that you, in July 2018, but we have reaffirmed now that you have fulfilled all the necessary criteria, and we stand by it. Now our task is to convince the whole of the European Council. Many members of the European Council are on your side, and it is very good that these discussions have restarted. We will work very intensively with the Czech presidency. It needs a lot of diplomatic effort and explanation and work back and forth. You can count on me personally, you can count on us in the Commission that we will do everything to help you on your way, knowing that you're doing this impressive work. You're doing all this impressive work
against a very difficult backdrop, and that is the atrocious war that Russia has unleashed against Ukraine. It's sending shockwaves through the entire world, and it is unbelievable how cruel and brutal the destruction is that Russia brings onto the Ukrainian people. Russia is terrorizing the citizens of Ukraine, deliberately bombing and targeting infrastructure, civil infrastructure, in the attempt to cut off Ukrainian men, women and children of electricity, water, heating with the winter approaching. And we see that Russia is using energy very strategically as a weapon, manipulating the markets. And you feel here in Kosovo, of course, also the knock-on effects of this unbelievable behavior with the rising energy prices, the difficulties in security of supply, and you have been affected too, as you said, but rest assured, the European Union will never give in to this blackmail, and we are in this together because we are in one energy union. So we stand side by side, and our response is unity and it is solidarity. We have to tackle this crisis, we will tackle this crisis, and we are in this together because we are in one energy union. So for you is important, you have full access to the joint procurement of gas. I know that is for the region important, not so important for Kosovo, but you are invited to join the platform for joint procurement of gas. You will, of course, benefit from the discussions and the legal proposals we have in the European Union concerning caps on gas prices at the so-called TTF level, but also the discussions on the influence that gas prices have on electricity prices. In other words, we're doing everything necessary to tame the high energy prices and the high electricity prices. And of course, as we are in one energy union, you will benefit from that too. But right now, you need immediate support, immediate financial budget support. So we will grant 75 million euros for the immediate support of vulnerable households or vulnerable businesses. And we will finalize all the necessary procedures to the end of the year so that you can get the funding as of January for your budget. Then there is another piece of investment in grants. These are 500 million euros for the whole regions, where we indeed want to support you on your path towards energy independence and security of supply. And this is the investment in renewables, first and foremost, but also in energy connections throughout Europe, more energy efficiency. But as I said, the most important for us is the investment in renewable energy, because renewable energy is not only good for the climate, it's good for the independence of our region. They are homegrown, these renewable energies, and they create good jobs here at home. The support will be channeled under the Economic and Investment Plan for the Western Balkan, and I know that a lot of work is already done here in Kosovo. You mentioned it in the energy efficiency measures in the building sector are important. I commend you for the plans of installation of photovoltaic panels, the upgrade of the district heating with clean energy in 8 cities in Kosovo. I'm very curious to go to the project that I will visit soon, the Faculty of Architecture of Pristina, a very important project that we are funding and which enables to switch from heavy fuel oil to waste heat energy. So it's really a double approach, get rid of the waste, but in a sustainable way, and you get out of it the heating for the district heating that you need. So this is improving not only the environment, but also the life of the inhabitants of Pristina within. My dear President, to reconfirm, Kosovo's place is in the European Union. I'm deeply convinced of that, and you're showing it on a daily basis. I will always say Europe is not complete without Kosovo. That's very clear. And with Russia's war waging against Ukraine,
our relations with our Western Balkan partners are more and more than ever important and have to be intensified. You said rightly so, it's an investment in peace, in stability, and prosperity of our shared continent. So rest assured that the European Union is committed more than ever to the enlargement process, and we will support you as good as possible to join us in the European Union. For that, I know a lot of topics are still to tackle, but thank you very much again for the very good talks we did have. We went in detail into the different challenges, and I'm very confident by working together that we will move forward, and one day you will be a member of the European Union, and I'm waiting for that as much as you are. Thank you very much. Të nderuar gazetar, tani do të marrim pyetjet tuaja. Ask you in Albania, Mr. LEYEN. Is it not a problem? I hope I have the translation. Okay. Spari e përmendet liberalizimin e vizave, por si e komentoni një kusht? Si e komentoni kushtin që tashmë është vendosur Kosovës për çështjen e sigurisë etjas nga Franca dhe mbështetur nga disa shtete të tjera? Dhe çështja e dytë, në Kosovë pikërisht 4 ditë përpara se qeveria e Kosovës të fillojë së zbatuar vendimin për çështjen e targave për automjetet e qytetarëve serb, çfarë mesazhi po sillni në Kosovë për këtë rast e gjithashtu edhe për Serbinë? Dhe çështja për zonën presidenten Osmani, çfarë sugjerimi keni ju për çështjen e targave, për shkak që zoti Escobar ka kërkuar që të shtyhet afati për 10 muaj për çështjen e targave për automjetet? Dhe çështja e dytë, çfarë detaje mund na shpalosni për propozimin franko-gjerman, ku siç po bëhet e ditur, shumë shpejt mund të arrihet një marrëveshje Kosovë-Serbi? Faleminderit. Should I start? Yes, thank you. The two questions addressed to me. So, on the visa liberalization, as I said, Kosovo has fulfilled all the necessary benchmarks. And we've said that already in 2018. We repeated it this year, a few weeks ago, that also on the technical update, the visa liberalization, you fulfill all the necessary benchmarks. So the Commission stands fully behind you, and we will do everything to convince the whole of the Council in a short period of time really to address this topic in a constructive manner. What ETIAS is concerned, this is independent of this process, very important for the European Union. You all know the ESTA system for the United States, and it's basically the same. That we require with this technical instrument that everybody who enters the European Union has applied through that system, independent of the different status of visa requirements, so that there is transparency on movements, and this goes for everybody and every country around the European Union, and it increases a lot the trust and the confidence of the member states of the functioning of the process. Your second question was and is on the license plates. So very briefly, but very clear, I think
paramount that rules have to be followed. There are clear rules and laws, and they have to be followed in any country. And at the same time, if there's a transition period, the transition has to be smooth, it has to be inclusive. I know that work is going on a solution, and I commend all efforts in the context of the dialogue that is supported by our EU Special Representative. Sa I përket çështjes së targave, mendoj që çështja që duhet ta diskutojmë sot në fakt është pak më ndryshe. Pra ta shohim kontekstin e targave nga një segment tjetër, e ajo është që ka një kohë e gjatë që qytetarëve serb, të cilët po e respektojnë ligjin dhe po e zbatojnë ligjin, pra po I konvertojnë targat në ato që njihen me ligj, në targat të Kosovës, dhe po I largojnë ato të kohës së Miloševićit. Si rezultat I kësaj, po ju djegën shtëpit, po ju djegën makinat, rasti I fundit ka ndodhur mbrëm. Gjithë këto veprime të strukturave ilegale dhe kriminale, të cilat janë në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dëshmojnë që kjo në esencë është çështje sundimit të ligjit. Kosova tashmë është rikonfirmuar si top reformer, si shteti me reformat më të mëdha në gjithë Evropën në fushën e sundimit të ligjit nga World Justice Project dje, dhe reformuesi I dytë në botë. Kjo dëshmon që veprimet tona kanë qenë të drejta, që veprimet tona janë për sundim të ligjit, janë për barazit të gjithëve para ligjit, as sesi kundër qytetarëve tanë serb, por edhe vetë fakti që mbi 90% të serbëve tashmë I përdorin targat legale në Republikën e Kosovës, është dëshmi që ky veprim nuk është kundër qytetarëve serb. Ajo pakic që akoma nuk I ka konvertuar është për shkak të kërcënimeve të vazhdueshme, përfshime djegjeve turash e shtëpish që po ua bëjnë strukturat ilegale kriminale. Lufta jonë është luftë kundër bandave. Në luftën tonë kundër bandave, në luftën tonë për sundim të ligjit, ne presim që të kemi përkrahjen e vazhdueshme të aleatëve tanë edhe në Bashkimin Evropian, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa I përket dialogut, është një proces në të cilin Kosova është jashtëzakonisht e angazhuar, jashtëzakonisht e përkushtuar, e ky përkushtim e angazhim për paqe, për stabilitet afatgjatë nuk do të mungoj asnjëherë. Besart Galica nga Radio Televizioni Kosovë. Zonja Presidente, keni mohuar në vazhdimësi që ekziston një dokument franko-gjerman, a ekziston ai tillë dhe çfarë ka në të? Ndërkaq për ju, Zonja Presidente, në vazhdimësi Kosova është lavdëruar sa I përket përmbushjes së kritereve. A ka një përgjigje për qytetarët e Kosovës se kur do të ketë liberalizim të vizave? A do të jetë ky vit fundi I këtij epilogu? Sa I përket pyetjes suaj të parë, në fakt asnjëherë nuk e kam mohuar, kështu që ky është një konstatim I gabuar. Përkundrazi në çdo deklaratë publike kam thënë që ekziston një iniciativë franko-gjermane e cila do t'i spjegohet leadershipit të Kosovës më në detaje gjatë javëve dhe muajve në vijim. Do të ketë takime të institucioneve të Republikës së Kosovës, natyrisht në udhëheqjen e Bashkimit Evropian, edhe me palën gjermane edhe palën franceze, në mënyrë që detajet e kësaj iniciative, që ka për qëllim intensifikimin e procesit të dialogut, ka për qëllim paqen dhe stabilitetin në rajonin ton, të spjegohen më në detaje. Sa po të merren të gjitha përgjigjet, natyrisht që ne ato përgjigje do t'i shpalosim para qytetarëve të Republikës së Kosovës. Indeed, you rightly so said that I praise Kosovo for the progress, and yes, I do that deliberately, because I'm deeply convinced that you deserve all the praise for the progress there.
The European Commission fully recommends, twice by now, the visa liberalization. But as it is in our European Union, and every process goes like that, the opinion of the European Commission is paramount to start a process. But then the member state, the 27 member states, also have to agree. And we have discussed how we can best team up in this Czech presidency, because that's a presidency that is supportive. In this Czech presidency, how we can best team up to convince those who are still skeptical. You have quite a number of member states that are supportive, so that's good too, but there is still work to be done. Thank you. Haris Ademi from Clan Kosovo Television. My first question is for President von der Leyen. Today you have come in a very beautiful day in Pristina, but in the next month there is expected a strong energy crisis. You mentioned the financial support for Kosovo, and knowing that Kosovo is dependent on the energy import during the winter. But do you have any advice for Kosovo? How can the energy policies be aligned with Kosovo and the EU to cope with the crisis more easily in the short term and in the long term as well? During this story where you will visit Serbia, do you have any recommendations for Belgrade regarding to the dialogue and for the imposition of the sanctions against Russia? Dhe një pyetje tjetër për presidentin Osmani, derisa ju ishit në takim me presidentin von der Leyen, presidenti Aleksandar Vučić ishte në takim me përfaqësuesit e serbëve, përfaqësuesit politik serbë të Kosovës. Nga aty u tha se do të përsëriten skenaret e bllokimeve të rrugëve nëse qeveria e Kosovës fillon zbatimin e vendimit për targa. Qysh e shihni ju një nëntorin? Si ditë normale apo si ditë skenarëve që i kemi parë edhe më herët? Faleminderit. Should I start? So concerning your question on the energy crisis, there are 2 points. I know you are, or the energy supply in Kosovo is built on domestic coal and on electricity import, because it is not enough. So the approach in the mid and long term would be that there is strong support to build a second strong leg, mainly also to replace coal that is with renewables. And the investment in the economic and investment plan, the 500 million grants, partially also will support Kosovo in building this mid and long-term solution. In the short term, and that's what you rightly said for the energy crisis, the energy policies, Kosovo is completely embedded in the European Union's policies. So what are we doing? First of all, we are saving energy as much as possible. The European member states have saved energy by 15% September compared to September last year. It's not always easy. It needs a lot of change in personal behavior, but also in companies, innovative behavior, how to save energy, but this is paramount. Energy globally is very scarce, so we will not change a lot in the supply of energy that is globally there. Therefore, it's important, as much as we can save, the better we are positioned. Then we are procuring together gas. Gas is often used to produce electricity. And as you are importing electricity, for you, the joint procurement of the European Union is important. The joint procurement is there to give us market power. If we're together as European Union, we are much stronger to negotiate good prices on the global market. And then the reforms that we are doing now, right now, the legal proposals to reduce and tame the price not only of gas but also of electricity. This is, of course, as important for Kosovo as it is for all the other European member states, because it should reduce the electricity prices and bring them to a level that is more beneficial for the companies.
I want to be very clear that we will go through a difficult winter, but we are much better prepared now than we were 8 months ago. We have, despite the cuts of Russian gas, and 100 billion cubic meter of Russian gas have been cut, we've been able to replace all that by other suppliers, the United States, Norway, Algeria, Azerbaijan, for example. Second, we have filled our storages in the European Union, and you benefit from that effect by more than 92%. This is exceptionally good. And as I said, we have regimes of saving and rules of solidarity in case of severe disruption. And rest assured, Kosovo is always in that European Energy Union. So whatever we do it together. Sa I përket pyetjes suaj drejtuar mua, mendoj që vetë pyetja juaj elokuente edhe vetë përgjigjen. Serbia është shtet që kërcënon me masa antiligjore pse Kosova po e zbaton ligjin. Krejt kjo spjegon gjithçka. Pra Serbia kërcënon me dhunë pse Kosova po zbaton ligjin. Pse Kosova po sigurohet për sundim të ligjit. Dhe kjo është ajo piktura e madhe që ne vazhdimisht insistojmë që të gjithë ta shohin, që është mbi të gjitha çështje e zbatimit të ligjit, çështje e respektimit të parimeve dhe standardeve më të larta evropiane e ndërkombëtare, të cilat Kosova po i respekton. E tëra që ne po bëjmë është po e zbatojmë ligjin dhe po i mbrojmë të gjithë qytetarët tanë pa dallim, dhe si rezultat i kësaj Serbia po kërcënon me dhunë e me barikada, të cilat siç e dini janë shkelje e të drejtës së lirisë së lëvizjes. Ne do të punojmë bashkarisht me të gjithë partnerët tanë që mos të lejojmë që këto skenare ruse të kenë vend në Ballkanin Perëndimor dhe mos të lejojmë që përderisa Serbia ka zgjedhur që të vallëzojë me melodinë e Putinit që të kenë rezultate në tensionimin dhe destabilizimin e rajonit tonë. E gjithë puna jonë është në koordinim të plot me partnerët dhe aleatët tanë që ta mbrojmë paqen, ta mbrojmë stabilitetin, ta mbrojmë demokracinë e arritur, por mbi të gjitha të sigurojmë sundim të ligjit dhe barazi para ligjit për të gjithë qytetarët tanë, pa dallim etnie apo të ndonjë backgroundi tjetër. Faleminderit shumë. Të nderuar me kaq që përmbyllim, faleminderit për pjesëmarrje. So.